Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë quhem Rea dhe në qofse e keni për herë të parë që shikoni videot e mia, juftoj që të shtypni aty subscribe ose abonohuni që të shikoni gjithmonë videot kur unë postoj, sepse këtë muaj do të jem shumë aktive me video ditë për ditë, me video një herë në dy ditë. Nuk kam postuar këto dy ditë, se kam qenë sëmur me periodat. Edhe të paktën shoqëu që nuk merrta në kohën e plazhit, sa do më ishte shkatëruar çdo gjë. Dhe tani jemi free, ndihem shumë e lirë. Besoj se gjitha vajzat më kuptojnë këtë gjendjen kur e kalojmë këtë pjesë, si emocionale, plus edhe stresuese, edhe fizike, gjë që edhe sëmure me pak gjë që nuk bëjmë dot ato aktivitetet. Unë për veten time kam shumë dhimbje dhe rrij gjithmonë shtrirë. Edhe më në fund tani jam free, presi muajnë tjetër. Muajnë tjetër mund të nga shkateroj këtë lumëturi. Vërtet për të qeshë, po unë kam shumë dhimbje dhe urej kur më vinë ato. Jam shumë stresuar, rri vetëm shtrirë, kam pyrë vetëm oki, këtu është oki ta, se oki më baroj, edhe rapidol, edhe, ja, kur i keme shumë dhimbje. Mundova që mund së pia shumë ilaqe, në fillim të adoroja dhimbjen, por pastaj nuk munda, piva rapidol, pastaj oki, pastaj prap ditën tjetër oki, tre ilaçe kam pirë. Mirë është që të pish vetëm një, unë mundohem gjithmonë çdo muaj të pi vetëm një, po këtë muaj kisha vërtet shumë dhimbje. Tani do të thajm pak flokët, përdora njëherë produktet e skincare-it që lëkura ta thithi dhe të qëndroj sa më shumë në fytyrë dhe të thithe gjithë kjo gjëja që vendosa, me SPF, hidratus, vitamin C, edhe pastaj të vendos make-upet që mos të më iki kjo shtresa e magjis që bën këtë fytyrën kaq të bukur me ndriçim. Fytyra më është rregulluar shumë, është shumë e bardhë edhe jam shumë happy për këtë gjë. Do krehim pak flokët, do ju tregoj 2-3 produkte që unë përdor për flokët. Edhe sot mendoj që t'i bëj pak me krerin e Revlonit, se nuk kam nge që të përdor pjastar, sepse edhe shumë është djegur flokun nga fundi, normale se jam bërë gjithë këto herë bionde, nuk është se i kam lirë vetëm një herë, i kam lirë goxha brënda këti viti, për të pasur këtë ngjyrë. Edhe shikoni sa më rritet, po i kanë edhe kjo bionde që lyeva unë para një muaj, floku im super rritet. Kreur flokët përdor këtë spraytin, i cili ndihmon për majat të dyshe, gjithashtu është dhe si zbutës që të mundëson që flokët të krihen më mirë kur bëhen kështu si lesh, si kam unë. Gjithashtu përdor edhe këtë që është kundër nxehtësisë, antifriz, dhe kjo është shumë i mirë. Të dy unë i kam blerë tek Rossmann, është edhe njëjta firmë. Plus e ndjej për detyrë, sepse ju kam sugjeruar këtë shampon e thatë, që është kjo këtu, nuk e di në qofse kjo, por të firmave të tjera si Nivea dhe shumë tjera shampo të thata, në bot, sidomos në Amerikë, është bërë probleme ma, sepse ka një kimikat që shkakton kancer në lëkur, në gjak, edhe e pa shumë të arsyeshme që t'ju thoja dhe t'ju njoftoja, që të bëhemi të ndërgjeshëm dhe të lexojmë dhe të marrim këto informacionet. Unë lexova në Google dhe pashë rezulton të vërtet, ishën pasha disu marketet. Këtë gjë ma njoftoj kushërërim që meret me rjetë marketesh këtu në Tiranë, edhe nuk do e përdor ma. Ka ngelu një javë këtu, ka marruar që t'ju a them, edhe thjesht ka ngelu në raft, nuk e kam përdor, por do t'a hedh, dhe thash, një njoftoj edhe ju, ju mund të bëni kërkime tuaja në Google, sepse ka pa fund, edhe mund të shikoni që vërtet është për problem shumë i madh dhe ju sugjeroj që mos t'i përdorni më. Që nuk do t'i shtri, por gënjeva veten sepse përfundova me pjastën e dorë. Thjesht po i shtri shumë pak se nuk dua t'i mbaj kështu. Kështu jam me Revlon, kështu jam të shtjera. Opi se talen se me Revlon thjesht i thava, nuk është se i kreva, se nuk kisha nerva, se nuk e duroj dot asë zhurma në tarsës, asë të furqës. Edhe përndaj, tëk, si flutur, si blet, punëtore, po i shtrim. I'll stay right here with you.
Lokët i rregulluam, make-upin po, u bëm tjetër njëri dhe tani do vesh një super kostum, këtë që u tregova pak, që më ka ardhur nga një brand i huaj, që e ka emrin Bare Look. Ja. Por kam marrë dhe rroba të tjera nga Bare Look edhe janë shumë të bukura. Ti u tregoj pak të kostumin, se këtë po e tregoj se do ta vesh tani. Edhe di që do më pyesni, sepse është lino, është pantalon, janë këto pantalonet e shkurtra, super kanë të xhep, janë shumë praktike, shumë të lehta, ngjyra është super e bukur dhe më e bukur nga gjitha është këmisha, pjesa lartë. Në sot bukur e ka prerjen tek krahu që vjen gjerë, ka këtë pjesën e këmishës që është pak e gjatë, kjo jaka, gjithashtu dhe ngrirë. Edhe ja, ka këtë xhepin, lino, me këto pullet e barda. Mezi po pres ta vesh që t'ua tregoj, besoj se do më shkoj shumë. Mora këtë ngjyrën roz, kam marrë një ngjyrë tjetër që ajo është më wow dhe pak më e veçantë. Edhe disa rroba të tjera, por do t'ju bëj një video që ti provojmë, ti shohim dhe të themi a ja vlen. Për mua ja super vlen sepse ka një material shumë të mirë. Unë nuk e kam provuar, ndoshta shkënjehem kur i provoj, ndoshta nuk më rrin aq bukur, kam marrë dhe rroba banjo. Edhe e di që i keni qef këto me rroba. O, sa bukur rrin kam pantalonat, më super pëlqen kjo prerja kështu këtu, se dukesh më e gjatë. Edhe ja, super bukur dhe nuk janë shumë të shkurtra. Dhe shumë bukur. Po vesh edhe këmishën. Do ta kombinoj me këto sandalet që kam bler tek Bershka dhe besoj se do shkojnë, janë kështu si ngjyrë qumshti, nuk janë të bardha, se të bardha, nuk e se i kam shumë qef. Edhe me këtë çantën e kashtës që kombinon me sandalet plus ka edhe këtë rozë super të lehtë. Baby pink. Edhe ky do jetë kombinimi. Të vendos edhe vazë të mdhej në një varse dhe them që mi që është kaq kombinimi bukur, veror edhe shumë stil, do i bëj edhe një reels për në Instagram, se kam munguar me reels e me kombinime, dhe do mundohem që të bëj sa më shpesh. Tani ikim nga dhoma tjetër, i mora këto në dorë, vesha një par pijama të zeza dhe të thjeshta, edhe të gjiroj reelsin. E bëra dhe rilësin dhe kostumi, ja si duket, se nuk e mbaj mend t'ua tregova apo jo. Do marrë çantën e pazarit dhe do dalim, sepse do bëjmë shopping! Në fillim do i ke marrë vetëm perime dhe fruta, do vi lartë që të sjë dhe pasaj do dal prap në market që të marrë gjëra ushqime, plus duhet marrë dhe ilaçin për rroba. Edhe kush e ka ndjesin e frikës në ascensor, kur sa vendos këmbë, më duket sikur do bie direkt poshtë. Unë e kam. I bëra dhe gjysmat e pazareve dhe më këputi super e madhe. Doj fjo çanta 20 lek. Kam edhe këtu ilaçin. O zot, i madh qa ishte kjo. Ok, unë të izdrita. O zot. E shkone si bënd dhe kam frit mos fike në drita dhe ngele në ashensor. Ashtë meri i me madh. I kam shumë frika ashensort. Ok, si esh në gënjente kjo drita. Kjo është për vapja është. Tani do marrë një pushim, do rri 5 minuta. Po i ha 2-3 qershi. Tani do ju tregoj pazarin që bëra për javën. Sot është shtunë, po do e kemi gjithë mesa javës. Tani unë do dalë prapë, se arova të blia disa gjera, se mësak nuk i mbaja ato, duhet blia mishtëgrir, duhet blia aron për robat, duhet blia larës për duar dhe gjera të tjera. Dhe ju të regoj shpejt që par bleva dhe për sa kushtonin, nuk është se i mbaj mën. Kam faturën dhe ju të regoj qmimi në fund. Okay. Mora domate të mbaja më të që kilja 6 lek, mora qershi kilja 2300 lek. Tani të nisni, mora me këto pecetat, që aty të regonin 2300 lek,
Dhe shpresoj që ashtu kënë qëndet e kasa, si e zakonisht janë shpimet e ndryshme dhe mund të ketë kushtuale 5.000 lek. Jo, dhe shoh për kuriozitet. Këto pecetat e verda, 2300. Mora, du pako para që të jenë shpi. Mora këtë pancetën, dhe bëj club sandwich. Mora kaneloni thot, po. Kjo makarona që si tubë madhe, që bëhet në furë, bëhet shumë e mirë me mishë të kryer. Mora past dhëmbësh. Mora ullin, 1000 lek. Mora një kos për të bërë tarator. Mora një qalp që të jetë në shpi. Mora si këtë djathi, që është këtë, këtë më përqenë mora për club sandwich, që është këtë djathë me feta. Mora një si kjo salca që... Mora një vaj, ishte bërë 1300 lek, 1400 më sakt. Mora një qumësht. Mora këtë për pasta, që është kjo si pancet, është shumë e mirë, 2400. Mora këtë makarona që janë 2000 lek, këto janë si të fjesta, rinjë të sektorit frigoriferit. Unë i kam shumë qef. Mora buk për burger, kushtoni 1900. Mora qiqra, të preferurat e mia dhe i kam super qef në verë. Ti ha edhe kokër me salat për gjithashtu ta bëj dhe hummus, dhe këtë ta bëj hummus që ta konsumoj dhe në mëngjes. Mora portokall dhe karota. Mora këtë salamin e kam parë në Instagram dhe u influencova, tani është fiksi si që e moti. Edhe shpresoj që t'jetë vërtet i mirë, se kushtonte 3500, ne mund të kisha marrë diçka tjetër, shëraj më parë që do e provoj dhe ta bëj në furrë me patate dhe salame. Shpresoj që t'jetë vërtet i mirë dhe mos ketë të aromën që unë e urrej kur kam ndonjëherë salame. Mora edhe një larës për rroba, mora Ariel këtë herë, ta provojmë, shpresoj që t'jetë e mirë. Mora për rroba me ngjyrë. Dhe ky ishte i gjithë pazari dhe kushtoi 40.000 lek. Pa fruta perime, se dhe ato kushtuan 4.000 lek, 24.000 lek të gjitha gjërat që ju tregova. Gjërat janë të lara edhe po i vendos në vende që pastaj të vendos dhe të laj pak perimet që mora. Gjithashtu edhe të vendos në për vende gjitha gjërat që bleva ushqimet. Edhe po më pëlqen shumë kjo ideja që po filmoj, do filmoj më shpesh, edhe ko filmoj më shpesh, kam dhe qëfar më shumë, e hap më shumë kamerën dhe kam më shumë për të treguar. Edhe di që i keni qef këtë pjesën e pazarit, pjesën këtë punët, kur ju tregoj ndo një blerje, ndo një gjë, edhe po mendoja të tregoja vërtet qëfar bëj unë gjatë ditës tina. Nuk është se kam ndo një ditë super, wow, angazhime, por do nisim palestrën, do shta nisim prap kurse në anglishte, se kam bërë pushim, një muaj se kisha këto autotimin dhe nuk doja që të ngejë shumë brapa me grupin, edhe kam shumë qef kur filmoj dhe flas me ju gjezit kohës. Në thoni, e mendoj mirë këtë gjë, po? Duhet të bëj video dyherë në javë, mos të bëj ka shpesh. Shkruani në poshtë komentet se i lexojmë që të gjitha. Po vendos këto pjata dhe duhet të blej një set me gota sepse nuk kam gota në shtëpi. Vendosa të hekurin dhe perden të dushit dhe erdhi ai tekniku dhe e kërkoj një gotui dhe unë i qova me një filçan të me ata, me filçan e kështë. Ja me mëndin ti me unë vetëm një gotë kam në shtëpi, se nësa kam dy gota, po ato nuk e di nga ishim për të larë edhe duhet që tjetë që është më shpejt. Pra ndaj utur prova me teknikun dhe duhet që të blej një set me gota, po i duha të bukra, nuk e dua kështu tregu, se kam qef që t'i përdor edhe për ujë, por edhe për lëngje, edhe duhet t'i kishat tek në një dyqan. Second birth, I'm overwhelmed and grateful. It's what I deserve.
shemova të gjitha gjërat, lava disa enë, edhe ushqimet i puta në përvënde. Edhe tani do përgatis drekën që do bëj patate në furrë me salam. Nuk e kam provuar asnjëherë, dhe shpresoj që të dalë një gjë e mirë dhe me një birë të ftohtë. Kjo do jetë dreka jonë, që kështu do nisë që ta përgatis tani. Tava do t'i hedhe pak ujë dhe gati për në purë, salami duket shumë shumë i mirë edhe ka aromë shumë të mirë madje. Edhe gati për në furë. Erdhave nga marketi, mora aromë, rrobash, mora këtë dueling, 4200 lekë. Mora një birë, kjo është i bërë më ofert, edhe një disën buke për tava, që besoj do edhe 5 minuta, po e të razoj pak, aromë po vjenë super e mirë. Ja, dhe dreka që përgatita, super aromë dhe jam shumë sigur që do jetë shumë mirë dhe në shije. Sa po e mbarova vaktin tim dhe më pëlqeu shumë, po më gjante vetja si kur po shikoja do një ndeshje e futbolit dhe po haja aty në qendër salqiqe, edhe sot luan dhe Interi, por ne nuk jemi me Interin, se ne jemi me Milanin, që kështu prap ju uroj fitore Interit, se më duket sikur Interin e kemi më afër me Shqiprin, se sa Cityn. Që më duhet mua kjo puna e futbolit, se s'marrë vesh fare, thjesht e kam parë që luan sot. Vendosa lavatricën, tani do vishem pak shpejt e shpejt, do iki pak tek Rossmann, do marrë larsin e duarve, do marrë ushqim për ulqin, dhe do një gjë për mushkonja, që na kanë bërë cop, ka nisur, se do mos të dhoma ime, se lëditaren e hapur, dhe ka pa fund, dhe di që a luft me mushkonja të bëj natë për natë, që kështu, do iki mblim ditë shka, dhe shpresojmë që të jetë e vlefshme. Mora dhe mbeturinat me vetën. Dhe nga Rossmann dhe t'u tregoj çfarë bleva, gjëra kryesore për të cilën vajta, mora këtë për më prizë, për më shkonja të kushton të gati 5 lekë, po shpresoj shumë që t'u na bëj punë, edhe të vendosim të këdo më regjumit, që këte nga saloni nuk është se ka, se i lëm dritaret bëllur këtu, që mos të tali haruja në dritarja, se është gati 5 edhe ke kemi me rak, haru që nuk del, po me raku që ndronë dhe duhet kemi kujdes. Mora larsin e duarve që edhe kjo shumë rëndësishëm, kushton të 1200 lek. Mora pastaj, ja,
Erdi bisha. Ce janë këto? Ce? Janë tendet këto, janë të rucit këto. Ruci, ce është kjo më nene? Ce është kjo? Ushe e mirë. Dhe mora ushim për Harun, sepse Haruja nuk po i ha më kokrat. Edhe Ruci do t'i shka të freskët, me lëngë tani në... Se bëra pika, të duhet laj. Me lëngë tani në verë, nuk i ha më kokrat, i kemi marrë gjitha lojët dhe janë aty në bufe. Nuk i kanë grënë fare. Prandaj, edhe për Ruci, ushim të lëngë shumë. Hajde, Ruke, hajde. Zoti këto i ha, i mora disa copë. Edhe gjithashtu mora për vete këto vitaminat. Këto, te Krosma, do i provoj njëherë këto dhe pas e do t'i them Blinës që është farmaciste, këmë sugjerojnë si vitaminat mira. Sepse magnezit të jep shumë energji edhe ta provojmë se ndihem pa energji, pi energjike nuk pi më, kafe jo edhe një gjë do e pim dhe më mirë është të pim vitamina. Do e provoj njëherë, se pashta është hajde ta nismë këtë, pastaj duhet marrë diçka në farmaci që të jetë pak më shtrenjtë dhe ti ke më shumë besim se do më bëj punë. Dhe po shikoja këtë gjelin e vetullave që kushtonte 3500, nuk kam pashë vërmën, po më duket se aq kushtonte. Edhe e bleva, edhe e përdora pak tek ashensori, se ai i benefitit vërtet mbahet ndër më të mirat nga gjithë kozmetika, po mua nuk është se nuk është se më pëlqen as shumë. Unë dua që vetëm të rrinë sa më lart, të rrinë të ngrira. I mirë është ai, po ndoshta është drejt fundit edhe nuk të jep më atë efektin wow. Harova t'ua tregoja perden e dushit që vendos. Ja, këtë e pleva tek Nova Home, jo kam treguar më përpara. Thjesht erdhi tekniku dhe vendosi këtë pjesën lart, sepse nuk ishte dhe e vendosa. Unë, do me thënë se shtëpia nuk e kishte. Edhe tani praktike fare për t'u larë. Rem po laj pak tualetin dhe doja që t'ju tregoja këtë super produktin që unë ja kam treguar dhe të shtëpia e parë, po aties t'i laja ato prap këtë këqia, po ishin se ishin shumë të prishura dhe të konsumuara. Edhe këto, ja, si është tani lavamani dhe shikoni se si do bëhet pas një minut, nuk po i bëj fare reklam se as nuk e njoh fare këtë album këtu. Por po ju sugjeroj ju sepse vërtet i bën nxit. Ja, shikoni si i lan gjithë këtë pislikun këtu, i bën pasqyrë. Këtë produkti në fakt mama ka sugjeruar një ndjekse, se njëherë e mankuar, edhe ajo ma sugjeroj. Ne po merrem duke rregulluar tualetin dhe doja t'ju tregoja këto që kam marrë tek 1.1, nuk bëjnë fare. 4 vendosa, vetëm një ka ngelë në mur. Mos i blini. Po edhe me tualetin dhe shumë e çuditshme, unë vetëm një herë kam konsumuar vakt sot, vetëm në dreka dhe që bëm. Dhe nuk kam ngrën as një gjas, në gjes as darë, kështë ora 10, por nuk është se do ha darë, do ha ndo një gjë të shpejt tani në darë. Edhe do nisim që të editojmë këtë video. Aruq! Tani koha për të përdorë produktet e mbrëmjes, së rutinës, të përdorë retinalin, që është nga Gig & Gorgeous, që e ka marrë tek Bioten, edhe hidratusin për fytyrën, po nga njëjta firmë. Edhe prizën e mushkonjave e vendosa. Qofse është efektive, do ju them këtu në YouTube, që ta merrni dhe ju në qofse vërtet i mban larg mushkonjave, dhe në qofse keni vënë re, erdhëm në fund të vlogut, mos harroni të bëni një subscribe, një like, një koment, sepse më frymëzon më shumë edhe do kemi më shumë video. Dhe ndoshta kemi pra video nesër, nuk e di. Të shoh një herë se si do vej kjo video. Prandaj, shifemi në video tjetër. Ciao!